janë 8.323 dosje që presim për këthim dhe kompensim të pronave, ndërko që shifra e bërë publike dheri tani ishte 5 dheri në 6.000 dosje të tila. Dretoresha e agjensisë së këthimi dhe kompensimit tha se pas bardhje së plot arkivave të kësaj agjensie, rezultoi një numër shumë hermi i mathi dosjeve nga sa ishte publikuar më par nga dretuesit e këti institucioni. Krimi i registrit themeltar të, të këthimi dhe kompensimit të pronave kanë zirë në pa problematikën e këti procesi. Digitalizimi i dosjeve të pronave përfundoj pak ditë më parë. Dretoresha e AKKP stase registri për mban të dhënat e digitalizuara të të gjitha dosjeve të arkivës e AKKP, së, por edhe registrimin e të gjitha vendimeve të komisioneve të këthimit dhe kompensimit, zyrave rajonale të këthimit dhe kompensimit si dhe vendimeve të AKKP nga viti 1993 dheri mësot. Qato shpjegoj gjithashtu se gjatë procesit të registrimit të vendimeve janë zbuluar plot 5457 dosje të cilat ishin arkivuar por nuk ishin marrë asnjëherë në shqyrtim nga AKKP-ja